Margo, tha, çfarë do të thotë për një shqiptar? Një djalë që ka ikur nuk ka lindur në Amerikë, për një shqiptar i cili tashmë e ka prekur ëndër amerikane, ti ke prekur me gjithçka ke bërë në karrierën tënde dhe je nga shqiptarët më suksesshëm që ne kemi në Amerikë. Por çfarë do thotë për ty personalisht ti jesh në këtë gardh? Për mua është një sfidë jo e imja, sepse unë jam marrë me politikë me shumë vite, kam punu dhe për senatorin që ka përfaqësu shumicën e kësaj zone që unë do garoj, pra i kam bato ëndrat e mija me politikë, por është një sfidë për komunitetin shqiptar. Jemi i vetmi komunitet shqiptar që nuk kemi shqiptar në politikë në rondet nalta. Dhe unë e di se mas i të fitojmë këtë garë, do t'je shumë me letë për shqiptar tjerë që të fitojnë dhe gara tjera. Pra është një po thoj se do shtojmë rrugën për shqiptarët të tjerë që vinë mas nesh, që të jenë dhe më të mëdhenj dhe të bëjnë gjëra më të bukura se neve. Marko, se nuk e di tani si janë fushatat aty në Amerikë tani për senatet e shteteve, po çfarë premtime është do keshti? Se ne jemi mësuar që bëjmë premtime, do shtrojmë rrugë, do sjellim dritat, nuk do bërë ti premtime të tilla aty. Sigjo, sa i përket komunitetit shqiptar, kemi një anër si gjithmonë që na mungon një qendër kulturore shqiptar, ku mund t'i bashkojmë gjithë shqiptarët, pa dallime krahina, zona, shfejash, po thjesht i bashkojmë si shqiptarë që mos humbim gjuhën, kulturën shqiptare, që eventi që e bëjmë si jashtë parada shqiptare mos ta bëjmë në mënyrë vullnetare, po të punësojmë shqiptarë që të punojnë gjithë vitin për aktivitete të ndryshme. Ndërsa sa i përket politikës amerikane këtu, Amerika sot vërtet është një moment shumë të keq, kufiri kemi pothuajse këtë hapun. Kanë ardhur me miliona imigranta që nuk e kemi ide se kush janë. Unë si ushtar kam punuar ato hotele ku po strahohen këto emigrantat dhe shumica e tyre nuk janë emigranta si kemi ne shqiptarët me familje, siç kanë ardhur italianët, grekët e tjerë me radhë. Shumica këtyre në individave, se un kam folur me ta vetë personalisht, janë thjesht të burgosur që janë hap burgjet në shtetet e tyre dhe ato shtete kanë hek problemet e tyre i kanë pru këtena, pra janë të nohë shumë gjana, shumë fatkesina dhe shumë për i këtyre kanë fillu në New York duke rrahë polisë e New Yorkut, pra nuk kanë asnjë lloj anëra amerikane, janë thjesht burgosën që janë liru në përbuqë shtetet nërshme dhe po ndikojnë shumë keshë këtu në shtetin amerikan. Marko, duke ndalëm, me që ti e përmonde me drejtë politikën e madhe, sa ndikojnë gjithë kjo fryma të shmë republikane me Donald Trump, i cili është shumë pikë për para, sa ndikojnë dhe të gara jote, pra ka impact një kandidat si Donald Trump që mund të ndimojë dhe pjesën tjetër partisë, nëse mund edhe, flasë gjithmonë, ka të bëj figura kryesore partisë? Po, ndikon shumë sepse, për shembull, gara e fundit që ishte para 2 vitesh në këtë zonë, por kjo karrige që unë garoj sot, është dhe 30 vjetë e kanë demokratë, dhe çdo herë që kanë fitu demokratë, diferenca ka 23.000, 24.000 vota diferencë. Dhe sa para 2 viteve që ishte gara për governator të shtetit New Yorkut, që i fundit governator që kemi pas ka qenë George Pataki, në këtë gara diferenca ishte vetëm 800 vota. Pra shkojmë pri në 25.000 vota diferencë në 800 vota. Dhe me Donald Trump në krye tiketës, republikanët kur është presidenti në garë, votojnë thjesht drejt republikan. Kështu që do të ndikojnë shumë edhe për neve, se do ketë votu që thjesht nuk njohin mua hyjë se kush jam si Marko Kepi, po thjesht votojnë tiketë republikane, sepse ashtu kërkon presidenti Trump. E kuptoj.